Mi sa të ruar në sonja dhe sotrimi, dita, mi dita, mi se kënja arru me të kësim të mas familjan, dhe familja në ruar në kurti. Ju përshëndesim të gjithë me nëmër të papë së sani, pashë në nëmër të nasë, pashë në nëmër të motrëve, mirësatës dhe senatës me familje tyre, i dëshirajmë gjithë dhe kaloni i ditë sa më dhe bukur sante dhe sante, njerit një sandit me të zjedhve në zemrës, indinër nga zemrë e dëshërajmë, jetë të gjatë dhe të lukër ma shëmane, pati dhe lukëturia të i përësion të shna të jetës që të boni shala. Një përshëndet një bashkët në emër dhe, orkesin të emër të në personat në emër dhe, kolegu Toni Smetit, Afrimit dhe Blerimit, të dëshërajmë të lukër një qasë sa më të bukura, bashkët një përshëndet në emër të studion së Rosafa, që ishtë një gjizimin e dikizimin të mamë familjar, dalë që gjithmonë përësime dhe shqyre. Ajde, kësuar! Hajde, sani, hajde, përshara! Bravo! Oh, yeah.
qeqe. Yeah.